Kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj sot ka mbajtur takimin e rregullt me drejtoret e ekzekutivit për të cilat janë kryer obligime dhe se janë shpenzuar mjetet e këtyre drejtorive. Fillimisht drejtorisha e arsimit Luljeta Veselaj Gutaj paraqiti aktivitetet duke njoftuar se errërat e forta që ka pasur kulmi shkollës së Lubizhdes është dëmtuar. Kurse drejtori Qeli Lamaj edhe njëherë ka ngritur shqetësimin e tij se është ligjor kalimi i 5% të mjeteve në qeveri, pas i tha se kjo marje mjeteve na ka prishur planifikimet për disa projekte të rëndësishme. Në Buzuku me aplikimin e tyre kanë fitu një projekt nga Këfori Turk, me cilin do të bëtë për rrimi kabinet të IT-s, me datën 14 do të bëtë për rrimi këti kabineti, në negociem janë edhe disa shkolla tjera, ndërre tjera është edhe shkolla Mati Logoreci. Punë të zakonshme, të përdiqme janë duke u realizu, gjatëra të forta të premten ka ndodhë në Lubizh në shkollën e Krem Regja, është kara kulmi, një pjesë kulmi të shkollës. Ka bot dame, mirë po jemi marrë me këtë qështje, dje në zonësit nuk janë konë shkollë, është pjesa e cila i rrezikon në zonësit, fatë mirësisht se periuda kur ka ndodhë ka qenë ora 13:30 e Krem Regja në Lubizh. Mirë po, nëzënësit janë konë pushem edhe s'ka pas diçka që ka mujtë mi lëndu. Ashtë mirë mu sharu me drejtorin këtu që edhe bartja 5%-shit ashtë ligjërisht obligative të shkojnë në Ministrinë e Pushtetit Lokal për miratim, apo nuk ashtë, sepse kjo për në mërko, kemë ban një zgjidhje teknike, kujtoj me zyrën e prokurimit dje, që të nëshkruat kontrata, se në të njëjtën me ato mjetet e Shadërvanit, edhe projekti Shadërvanit, është edhe rruga Marlin Bardetit, që gjelet i kena një memorandum edhe është obligative të përfundojmë në infrastrukturën tonë, edhe ka qenë rruga Shuaibs Faju. Të tri projektet janë bloku me tërheqin e këtu në mjeteve. Shtu që duhet me qenë tepër serios në këto drejtime, sepse në shkaktojnë dame cilet absolut bilet për disa projekteve të cilet i kena pas projekte shumë transishme. Lidhur me hargjimet e mjetëve komunale, njoftoj drejtori Sultan Badalaj, dirisa drejtoresha e turizmit, thase me 13 vjetor dhe të mbahet dimri kulturor i Prizrenit. Drejtori kulturës Ademorina njoftoj se shtëpia kulturës po shkon drejt finalizimit dhe pritet të përfundoj këtë vit. Shpenzimi bugjetit është i përgjithshëm 75% është kryetor, ndërsa të investimet kapitale 60% është. Për 2024 është kry, edhe po shpresojmë që në rezervë ka mësi që të zero, ka e me mbetë s'ka me shku kurzhëmatin. Se është po në shumë, ti e ke po se ertë ka nartu, shkëri sa më në nëshkërue, po, non-stop, po, mirë është. Në pregaditje e kryetor për më mojtë dhe kurset e artizanate për gratë që jemi me komunën e Konjës. Me budget jemi shumë mirë, se na kem pas problem për s'kem mujtë mja fillu punime shkaku i marjes leve, si ki i marë lejet me 15 shtator, ja kem fillu prej 1 tetorit, na jeve shtu i po pagisa. Jemi duku marë me përgatitjet e festave të nëntorit, ashtu që që i kemi në Prizren, për planifikojmë që nga që UBSH-ja ka bo një organizim në Tiran, edhe aty do të marim pjesë me një 150 dhe 200 pjesë mars me grupë artistike nga Prizreni. Të që është e investime për kapitale, kemi arrit dheri të momente dikun 96% shpenzimin. Pranverim Berisha pohoj se realizimin e mjetëve kapitale e ka shpenzuar mbi 100%, kurse drejtori i bujqesisë Begjatë Bityqi njoftoj se të premtën do të vazhdojnë faza e tretë për ndarjen e mjetëve bujqesore për fermerët e Prizrenit. Edhe deri dje ka pas kërkesa të reja, po vazhdojnë me pas kërkesa të reja, sepse ata cilët i kanë qitë në përcepet Prizrenit ka i konë lokalet, po vazhdojnë sepse pa leje pju largohen konstruksionet, edhe dëmë thonë qadrat. Po, na ju japim përgjigje, dëmë thonë pjesës dërmu se ju këmi dhonë, tjerat jonë të utrajtu. Realizu projektet edhe ato mjetet kanë met nga participimi i fermerve cilët ka qenë. Edhe janë bi 20 projekte aty që kanë met 20.000, 30.000 euro, edhe
ato unë nuk kam qenë një oftum, kryetar, për ndryshe, po ma prishin do shta për këtë vit, po është shumë e mirë se për vitin e arshëm na mujna me realizu edhe shumë projekte tjera që ajo është shumë e mirë për femër, do më dhe një, po. Në shihu njoftoj për disa sfida që i ka drejtoria administratës lidhur me kontraktuasit e fotokopjeve. Drejtoresha Ramize Shala njoftoj se është hapur tenderi për kamerat e sigurisë dhe kanë konkuruar 6 kompani. Po, kryetar, unë operatorit fjol 4 vrejtje e kumë shkrujt. Në mujnë allëm janë dërë prej kontratën, mo është drejt ligjore, dhe më dhe në 4 vrejtje e kumë shkrujt. Po, momentin e por që ne janë dërë prej kontratën, ata vini marrin edhe qëta që i kena. Fotokopjet, printerat. Kështu që mujna me mit edhe pa ta. Gjësesi, unë mbledhën e fundit që e kom pas me ta, ata i kanë ndërprej kontratën me 12 agjensi tjera, me 12 komuna që kanë pas kontrat, për me në najtë goti njeve komunave matë mëdoja, konkretisht Prishtinës edhe Prizrenit. Edhe janë zotu që nuk kam e pas më të loshe. Paka shumë kanë fillu me mbajt fjolin, për shak se kanë orët komplet kotin e parë i kanë dru, se na kemi pas probleme edhe të certifikatat atje pushtë, që s'kanë punu të njera, dhe më dhonë ka qenë shqetsu se për krejt, po... Janë hop ofertat për kamerat e siguris, kanë apliku 6 operator ekonomik, është përzgjedhur dhe komisioni, kështu që tash janë të bo... Po, 6 kanë apliku. Që falqërime, janë që të pari të muaj? Jo, ka dalime, ka dalime të mdoja, kryetar. Po, po. Edhe në drejtorin tonë, kryetar kanë fillu punë gjitha sektorat, jemi duke vazhduar ende me largimin e këtë në konstruksionet në gjithë qytetin, vetëm në rëtakon, në lagjën rëtakon, 17 hapsira publike, faktikisht gjelbrusi janë përfundu, dhe një pjesë e madhe me kontratën e drejtorishme publike i kemi përfundu, faktikisht inspektori i mjedisit, në kontratën e qeles e kemë që marrë duke u bërë gjelbrimin e hapsira publike. Vazhdojmë punimet për ndërtim të qendrës kryesore të mjekësis familjare në Ishkëfor, po ashtu edhe punimet për ndërtimin e qendrës së mjekësis familjare në Korish, në fshatin Korish. Gjithashtu vazhdojmë edhe renovimi dhe mirëmbajtja e objekteve kujdesit parsor shëndetësor. Jemi duke planifiku kërkesën i Ministrisë për të shëndetësisë për specializimin e mjekëve për vitin 2024. Jemi në përfundim të saj. Gjithë shka tjetër është në rregull. Të fundmi u tha se këtë vit shpresohet se do të ketë suficient të buxhetit nga komuna e Prizrenit.